Kanë diplomuar sot 490 kadet policor në gjeneratën e 58 policisë së Kosovës, në mesin e të cilve 26 janë femra dhe 85 të tjerë nga komunitetet jo shumicë. Në ceremoninë e diplomimit, krerët e shtetit kanë theksuar se policia e Kosovës është prioritet për qeverinë e Kosovës. Presidentja e vendit Vjosa Osmani Sadriu ka thënë se duhet punuar më shumë që të rritet numri vajzave dhe grave në policinë e Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti derisa ka uruar kadetët të rinj, ka thënë se si qeveri janë të përkushtuar të adresojnë se cilën sfidë policisë e Kosovës. Ndërsa ministri i punëve të brendshme, Gjelaj Sveshla, ka thënë se policia e Kosovës po bën një punë të jashtëzakonshme në ruajtjen e rendit dhe sigurisë publike. Edhe drejtori përgjithshëm i policisë e Kosovës, Gazmend Hoxha, me rasin e diplomimit, ka uruar gjithë kadetët e rinj për profesionin që kanë zgjedhur. Ai ka kërkuar nga secili kadet që të zotoj me nder dhe krenari detyrat e policisë e Kosovës.